Në ambientet e medreses Alaude në Prishtinë u mbajt panajiri shkencor ku nxënësit nga 3 paralelet e kësaj shkolle, Prishtinë, Prizren dhe Gjilan, si të disa nga shkollat e mesme dhe fillore të Prishtinës, prezantuan një sër eksperimentesh dhe projektesh kreative nga fusha të ndryshme si teknologji, matematik, fizik, kimi, biologji, gjeografi dhe nga fusha e artit. Aktiviteti u hap me leximin e disa ajeteve nga Kurani, ndërsa drejtori i shkollës Fadil Hasani bëri hapjen zyrtare të panajirit. Nxënësit tonë, mësuesët tanë, stafi, të gjitha janë angazhuar dhe janë preokupuar dhe besoj që kanë kryer punën e tyre me dinitet, me gjithë mundësitë që mund t'i kemi për një panajir të formatit të këtillë. Kam kënaqësinë që në emër tim, në emër të stafit arsimor edukativ, të shpallit të hapur këtë panajir dhe të shohim se kreativitetin, punën që kanë bërë nxënësit tanë. Ai së bashku me stafin arsimor vizitoi stendat e ekspozuara duke përgëzuar nxënësit për punën e palatshme dhe për kushtimin e treguar. Profesoresha e gjeografisë ndau entuziazmin e nxënësve të saj duke shpjeguar me eksperimentet e përgatitura në kuadër të kësaj lënde. Ajo theksoi rëndësinë e përfshirjes praktike në procesin mësimor duke vlerësuar kreativitetin dhe përkushtimin e nxënësve. Në panajirin shkencor në medresen Alaudin për vitin 2025, në lëndën e gjeografisë janë punuar punime tredimenzionale. Nga lënda e gjeografisë i kemi detajizue, konkretizue disa punime të cilat i kanë shfaqur vajzat e paraleles së klasës 10. Në to përfshihen pjesa e rotacionit, lëvizjes së tokës rreth boshtit të vet, revolucionit, lëvizjes së tokës rreth diellit, ciklit hidrologjik, shtresave të atmosferës, si dhe një improvizim i vulkanit. Këto punime janë një lloj mini kabineti i gjeografisë në të cilat vajzat i kanë shfaqur pranë të pranishme. Nxënësit me përkushtim dhe kujdes të veçantë kishin realizuar eksperimente nga fusha të ndryshme, të cilat i prezantuan me entuziazëm për vizitorët. Çdo stend ishte dëshmi e punës së palodhshme dhe pasionit të tyre për dijen. Panajirin e vizitojnë nga afër edhe drejtori i arsimit në komunën e Prishtinës, Samir Shahini.